është vërtet të shmendur shifrat se sa i ka kushtuar presidentit Rusis lufta me Ukrainën. Sipas medias britanike Daily Mail, në ditë ky pushtim i Putinit i kushton ekonomikisht 15 miliard pounde ose 17.8 miliard euro. Duket se Putin nuk po dalin llogaritë në Ukrainë, teksa mendonte se do të pushtonte shumë shpejt, por ajo që duhet ta shqetësoj më shumë është dëmi ekonomik që po shkakton vendit të vetë.